Prime-i para si dita me natën. Ore, urdhro të ke ke. Ti kthehesh në shtëpi. Tre bileta në 27. Arditi, a doli, a u kthy? Po. A ndenji deri para gjysëm finale? Po. E pra, kjo është edhe fat. Unë po tham të hyrja pe hyjke me Po hyrje nuk ja heq njeri vlerën mër burri dheut, po them avantazhi në fund nuk ishte prej hyrjes. Po edhe po, qaja... Ishte se ashtu ndodhi. Qaja ke qërshia bitorte. Po pa tjetër. Fatin e kishte me vete. Atë ditë ka qenë dita e tij. Nuk ja heq meritën. Po flasim për logjikë. Edhe krejt tjetër njeri me sot. E ti e ke, dëgjo, ti ke një zakon shumë të keq. Po. Që ti flet tjetri, të logjikon, të argumenton, dhe ti pastaj përsëri po të njëjtën fjali që the në fillim. E ke zakon shumë të keq këtë. Po, këta kam shkollën. E ke. Amo me ja dhonë vlerat, mos ja hop. Edhe ty t'i kam dhonë vlerat. vlerat unë më vla. Edhe ty të livdova. Absolut. Po ç'lidhje kam, mos kam lidhje fare unë këtu. Po dhe ti hinë mirë. Edhe... Po lëre më o ti, unë jam tjetër gjë, unë jam e mësuar me televizionin, jam një personazh. U futa e para, i prita të gjithë, jam tjetër gjë, unë lëre. A di për shka? S'ka lidhje. A di për shka se Olta më pëlqen një fjalë se ti shumë po gutesh kanëherë. Olta tha po, tha qysh, Olta përmeni pjesën e psikologjisë, qysh po ulen njerëzit, qysh po reagojnë. E unë e përcjella pjesë të emocionave, qysh kanë reagu do lojtarë, qysh kanë hi mrena, qysh edhe depërtu kanë qashtu. A po Arditit qysh pa rrezik hini edhe pa rrezik lujti këtë lojën. Po. Fal. Edhe? Po du më thonë, hyrja parë tregoi ki shumë do sene interesante. Jo, nuk tregon, jo. Kush e vuri re Elionën? Asnjë. Pse Eliona hini bukur? Po nuk ra në sy më burri një vajzë e bukur. se po tham. Me gjithë respektin se du Benitën ma shumë, Eliona ma mirë ka hi si Benita. Me gjithë respektin. Në hyrjen e parë. Edhe Dolce më ka habit, për ty s'ka fjalë se normal ti i rrit me kësi sene, për ty u konë sikur me pi kafe, Edi më ka pëlqy, edhe mas shumë ti më ka çudit, qatë në aspekt, u konë Valdrin, e ky Lundrimi. Po, Klodi fare, hiq, zero. Klodi si më konë një thmi 17 vjeç. Tash u zhvillu, ja jap dorën. Unë më konë e livdoa vetë, unë në vetë edhe më çudit që kisha pas hi. Ore, hyrja, dita e parë nuk ka të bëj fare, po rri. Ja lunë shumë rol. Ja. Valloj. Po as nuk asociohet njeri ditën e parë, jo, duhet i shofi ça bëjnë e ça thonë e ça. E pse pro, ju qesin me prezentu? O, Ludo, unë javën e dytë kam dalë e fundit ndër favoritët. Nuk e di, s'kam qenë të këto. Po mi prej apo ta them unë? Pse ki dalë? S'ki bo sen? Javën e dytë. A s'ki bo sen, a shka? Jo, unë me mendimin tim kisha bërë. Ama dola në votimin për favoritin. Qysh e nive vetën? Dola e fundit, keq fare, rënd. U bëra keq. Kuptova që s'kisha mundur të transmetoj atë që doja. A reflektove në sen koro a fundit? Sigurisht. Shka reflektove? Sot më ke këtu. Bravo. Të ka nimu? Po, po. Po se ki i përvoj. E kam fjalën që nuk është fillimi, është gjithë rrugëtimi. Normal. E ka ndodhur dhe edicionet e tjera, është ai Blerando, që ka dalë prapë edhe ai i fundit ndër favoritët, edhe ai ka shku në finale. E, po, zot. Po, Nuk ka të bëj fillimi. Po, e sa vëmendjen e pat Blerando në Big? Shumë. Po, po. Unë s'di çka fol një o burr. Kush o Blerando? I fol një dësen e seriozisht si marrë vesh. Ajo është i gjithë rrugëtimi, është... Qëre? A jeti që ke thonë, një sekundë, a jeti që ke thonë Lundrimi një muj s'ka pa kurgjo, ka nejti në Po, i tham alo. Edhe i ka thonë Aurora. Po, i tham. E keni thonë krejt unë jam E ka hup lojën komplet. Ka hup kontrolla komplet. Edhe i kam thonë, nuk e ka zhvillu, nuk e ka shfrytzu kapacitetin, ka flenë gjumë, u pushu, këtë Lundrimin e ka pështu tri sene, pozitiviteti, edhe sa është në showman, din me këcy, është në i guxim shumë të sene, e kanë pështu, të veshmen e ka shumë të guxim shumë, edhe djali... Okej, kur doli dyshja ma fan një bikur. I bukur, o, nuk është, nuk ka djalë se s'duket, i flokë të bardha, i gjatë, Janë do sena, mor, por ka loja, ka harru vetën. Okej, që kur dul dyshja ma funny, a ka dal vetëm Londrimi të bëj hajgare me krejt, apo ka dal hajgare të dyve? Dyve. Okej. Se Klodja ka një në Kush po të ti hup marr ty meritat Jo, valla, ju i hupni kur ja cek një tjetër. Unë të thash, Klodi. Një farë mënyre po. Klodi, s'kam kur far... Secili ka dhënë kontributin e vetë për deri sa jemi këtu. S'kam kur far interes me lëvdu Londrimin, por hyrja jote, zhvillimi jot ose dita me natën, po më vjen keq. Atëherë pi bjen që unë rrugtimin e pas kam shfrytëzuar më shumë se ai. Shumë. Ky ma doket sot maj. A kupton që Ky doket sot maj dobt si në hyrje, dash u po maj leksht, dash edhe body language nuk e ka më që ka pas, po vjen keq se i tham në arsye, a ti i zhvillu. Është në fakt. Njeri duhet mi këshyr, duhet mi këshyr, do më thonë, duhet mi këshyr vepra, duhet mi këshyr sjelljen e lojtarit, jo s'ka fort. Nëse unë po përfundoj që po kam zhvillim më të madh, e ai po në një farë mënyrë po ka një downgrade. Qysh i bjen që unë e kam shfrytëzuar ata? Sepse As kjo s'ka logjikë. Ja gom diçka, gom, gom. Po lebre po shot. Gom bre. Lëndrimi, se e ka atë far, e ka atë far dijen, por mi afru Lëndrimi është Lëndrimi, Klodi është Klodi. Klodi ka qenë aktiv prej natë sport, Hygerta e din shumë mirë. Gom. S'mu ka nal, as goja, edhe kam nejt të lëviz gjatë gjithë kohës. Arsye pse i kam prit krejt. Lëndrimi e ka një sjellje. Se dhe dini ka thonë s'po të rri, s'po rri një vend. Lëndrimi e ka një sjellje din me të afru shumë afër. Edhe din mu të bo shok. Nashta ban me vedije, nën vedije, veç e din. Këta ka ma të aftësi si ti. Por se e ka, ka. Ti e ma... Realisht unë këto jam cek si një njeri që mundet me është ndoshta ndër më të aftit ose më i afti që për mënyrën unë që pjesën socializoj me njerëz. Ja, ja, pjesën inteligentës je shumë më i aftë si Lëndrimi, emocionalisht o Lëndrimi më i aftë si ti. Që ka lidhje kjo me socialization? Socialization, sepse kur je emocionalisht i aftë, mund është ma bakallaj me bo socialization. Po, Mund është mi bo njerëzit ma, to, ma shpejt. A kënej po mi cek një mu vlerat njerëzore si nërë vlerat më të mëdha. Apet ka përcen, njerëzit vlerësore kanë diçka me vlerat e tua. Pjesën emocionalisht je ti më i dobët si Lëndrimi, pjesën inteligent je shumë më i fortë. Morë muj. Ej, kë mikrofon s'po... Ah. E Lëndrimi se shfrytëzon ata shfrytëzon në favortina, por se, ja, por se i ka kushtu që ajo shumë, i ka kushtu, besoj. Edhe so... Po. Si pas teje, këtu mrena, Kusha kanë ma in në loj, unë a Lëndrimi? Normal ti. Si për debate, si për çdo gjë. Po. Okej, faleminderit. Lëndrimi mos me pas pas lutën, as debata, veç me mu ka pas debata të rana, me hyki ka pas. që një prej pjesëve kryesore të Lëndrimit është fakti që knon, kcen edhe është funny. Qashtu, bravo. Që kjo është merit, nuk është për me hjek diçka, Bravo. mos keq kuptohemi. Kjo është merit. Po që kjo afron, i afron njerëzit këtu në Big. Unë për shembull, një sekond po them. Unë e kam marrë deri ku jam. A kam ndaj talent specifik? Jo. Jo. Edhe unë, a kam A jam unë? këngëtar, artist? Jo. A jam më i bukur i botës? Jo. A kam Unë unë e kam marrë talent? si Klodi deri këtu, a kupton? Unë nuk e kam një talent që më ndihmon. A më kanë Po, këshyr, po Shumë i bukur. not. Ti, si do që ditë, a je moderatore? Po. A e ke një karrierë që flet për ty? Shumë bukur fole Po. tash, bravo. Ti, a je Ludoli që ka shku në Hollywood dhe tana sene tjera? A mo talent ato s'kam specifik. As di me Okej, këcy, as po, di... Shumë në rregull. As di, as s'di aktor, as Po dhe hiç. do njerëz këtu kanë dhonë, do më thonë janë kanë in. Shumë në bukur e lojë, kallzova, Do bravo. njerëz sipas meje kanë pas pak më të lehtë. Bravo. Më pëlqen që Edhe kjo. kjo qëndron, apo kupton? Shumë. Kjo qëndron shumë, bravo Unë që. vlla, s'kam karrierë. Unë e karriera kur më ka O, Eli, debati do që na kena marrësh pasur e një ti. ujë? Unë të kam thonë. T'lutem, mu show e zo- Netflix, T'lutem, worldwide, Shumë Eli, bukur. më Ama merr mund një ka dalë ujë. 4 ditë, 4 muaj para se me hinë Ka do të preke Ose dorë. jam kanë kërkush. E As jam alo. Që të krahasim shka bo, në pëlqej shumë se na s'kem talenta, as Unë kem vlla, se aktor. kam një talent për veti. Na kena talentin mastermind. Unë e kisha pas qef. Me dit me knu, me dit me këcy mirë. Edhe unë, valla. A mo vlla, s'jam unë ashtu. Që me bo? Po që kjo i ka dimu shumë këti djalit, Se Lëndrimi. mos harrojmë se do njerëzve edhe ju kanë ndimu karriera. Në. E më S'po them- karriera, ja. Jo, s'po them ty në këtë... O, e shfaqja si personalitet. Për shembull, ti vjen këtu se i ke 30 vjet karrierë, unë nuk i kam. Pra se prap Ja, ja, pjesa televizorit ka një mu, i kja. diçka. Tjetër në ishë folë të Po nuk prime, ishte tjetër në mua, dëgjoj, mua 15% ka njohur në Kosovë. O, e, no, Jo no, të njofte. S'po them ato i hygi. Përvoja jetës, ti din për shembull A di- debate, din Ajo televizor. po. Si të Çka bëhet po që ta prime, po, si të më kuptu. prime ti forma mirë se opinionista, çka po Po s'po fol. them që ti ke ardhur këtu për karrierë. Ai, No, no. Shqipen e din perfekt, i ke lexuar 35.000 libra, që s'ka ndihmuar ajo. No, marr hallaj qoftë më Ani bravo, s'u ka hush kurkush. Ama mos thuj se unë Kloti s'kena talent taksisane, na kena ardhur pis jashtë të duna këtu shumë më shumë me depërtu. Po, po, prapë se prapë ti për shembull je kanë Hollywood, e ke 13 gala në shtëpinë, i ke bërë do gjona, po kupton? Vlla, unë e kam hi këtu sinqerisht, kërkush s'jam kanë as s'jam. Jo, je kon si kon me në format Netflix Po, të ka pa, po më këtë ka bërë. 4 muaj para se më him big, prapë se prapë. Ja, ki kenë, se... Edhe këshyr, edhe një gjatë që unë po du me jau thonë. Se mu, a di çka më pengon? Mu, mendje madhësia sinqerisht të njerëzit e më pengon. A më keni mu në herë të thonë të përmen Netflix, Netflix për me rritë menjen teme? Asnjëherë. Ki drejt. Spotlight, ama atë s'ke thonë spotlight e sa. Asu s'ka fol kur. Kur? E çka, me pas një unë këtë me thonë, po, vlla, unë jam kanë Netflix, 20 banor jeni, kërkush për jush s'ka dalë worldwide përveç teje. Ludo. A kisha mujtë në me, me anis me shit men, me të ba presion me këtë gjo? Se dhe bëhet. Po. Unë nuk jam ai Mu pëlqen që kjo fjallë që e Si që dhe unë mund ta kisha bërë gjithë kohës, dhe s'kam folur kurrë. E pse? Unë nuk jam ai tip, o Ludo. Shka pëlqej mu se tha për në men pëlqej që kjo dhe për në men, me këcy s'dina, me ba humorin e po, kena. Nëse unë jam vlerësu deri tash, është vlerësu vetëm Klodi, se talent Klodi nuk ka. Ke. Kam andra. Flirtimin. U kam andra, Ludo. Ja flirtimin e ban valla Kam baba. andra. E pra, ka talent. Unë kam andra shumë të mëdha, Ishalla i realizoj. Ishalla. Ama unë një talent nuk e kam. Mu më duhet me punu shumë për me arrit aty ku du. Unë e di shumë mirë. E shka po të nëvëzon po të lëndrimi ku po thojmë spotlighti? Eh? Pse po të nëvëzon ku po thojmë spotlighti? No, no, unë e kam me të sepse një natë më ka thonë, unë të kam kriju, unë të kam bat njoftën në Kosovë. E vlla, për deri sa më unë ka Ja, ja, është e ranë. Bigu, do më thonë që diçka kanë pasë. Ja, është e ranë. Jo, po, të dhe fjallë të opinionista vetë dinit atë natë. Pa. Klodi, Netflix e tana. Ty të kam thirra, po. Unë s'kam hi këtu. Unë e kam folë me dini para një viti e gjysë. S'ka pas dal as Netflix as kur gjo. Po s'kam marrë asnjëherë natën e parë unë, natën e parë as që e kam përmen. Unë s'kam marrë këtu me thonë, Netflix, Netflix, opinionista dini, Jonida ata e kanë folë, a e pa veç qysh e kanë folë atë pjesë. Se prapë, se prapë është diçka e bukur. Po nuk vi këtu me mu rrit menja. Po, është edhe për këtë format bukur ku ti thosh se autor në lojtar se ka qenë Netflix. E ti të nësh me thonë në lojtar se, se, se e, ka, e, u konë mësus. Ose arkitekt. Se Big Brother lyp showmanin. Ja, më s'ka lidhje. Që s'ka lidhje? Po s'ka lidhje showman, tani qa showmani jeti? O loqk. Tjetër nësh, që me shumë je katastrofë këne. Tjetër nësh është për mu vlerësimi kur e di se ani hygi këtu në informaci ka 30 vjetë përvoj, në lojtar si kë Netflix, një asi, një asi, se mu korë 40 mësusa këto, ose e, advokata. Për shka fort pa lidhje, për zotë. Okej, nuk di. Po gjo, po logjiko. Mësusa. Po tjetër në shumë më korë 20 vjetë që kanë punu e, mekanika. O Ludo, pikërisht për këtë arsye ose formati sipas meje këtë vit ka thy çdo rekord. Po. Sepse ka qenë plot me gjithçka me çdo lloj. Jo, ka pas super cast. A doni me më thonë ju që Alba s'ka dhonë këtu? Shumë. A doni me më thonë ju që si cili? Labi s'ka dhonë? Si cili ka dhonë? Ti mere qysh dush? Po Labi ka dhonë, vlla. Si cili ka dhonë? Ai ka, ka dhonë pak ndryshe, ama ka dhonë. Jo, ka dhënë tani. Ka dhënë, ka si e qenë ka aktiv. dhënë. Ky formati ka nevojë të gjitha ngjyrat. Bravo! Por, To muhabete, seriozisht. Por, unë gjithmonë jam, gjithmonë kam qef me ja dhonë meritat, jo as favor, por kur janë do sene me ja dhonë epja dhe vazhdo. A nuk e fiton bigut se ke vesh që ashtu, ose unë e vesh, ose. Guximi më ka pëlqy. Jo, për diçka tjetër kam të folë. Londrim, të lutem kontrolloje mikrofonin. Du me ta kallzu për shka se unë i, i marrë senin vetë vetë, të, kur, kur flas për dikan, e mendoj a kisha mujtë une. Që të veshën sa ka pas Lundrimi, unë e po ta pas njëra për një galla, thash, mos ta veshin një shirt, a din kësish në blazer pa shirt. 50 herë u mundova me vesh, mos me vesh, kur hina në galla, e po ta një, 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 një shirt të bardhë, ma tha një shok, tha, pse me tha s'pe hek që të ma i sketa, shumë kjo e mirë, e heka niva vetën 300 herë ma mirë. Do më thonë, që e guximi që aty thosha, pse ma nuk e bona? E, a di qa puna e veshjes? A të kuptu? Veshja varet për qysh nihesh ti në të. Unë e niva vetën ma mirë. Kim, nëse nihesh mirë në qatë veshje dhe e vesh, normal edhe Jo, bre, unë e pata një blazer kështu, në drim. Tena këto, dhe se shihet këtu. Edhe unë e pata një shirt bardhë. Dhe ai shoki tha, pse s'pe hek tha shirt, tha, ma interesant dokësh. Edhe me të vërtet, shpesh e kujtojsha me heka mos me. Kur e heka, e nisha vetën shumë ma mirë. Po guximit se pata pi fillimit. E ka larë guximit vynë të sene. Ma që duhet guximi, do. Ama, guxim për shembull, mu sinqerisht guxim e më duket edhe me bë Too Hot to Handle me ardhë në publik Kosovës. Po, Ti merre Klodi, që është. dush. është guxim. A më që se kam ditur në që para gjykojmë këtu, a? Kush të ka thonë marrë se keq ajo është, se Po, ki de, bo. po mos u e. Jo, jo, ama... Por e ku pjep tira një kompliment i po gjush me njëherë. Momenti që këtu hinë secili, mu bo pjesë e bigut, secili ka pas guxim. Normal. Pa tjetër. Po jena të folë për mënyrën që shena hi, ma se veç jeni qëto. Jo, si shim aty. po. Po për veshje, që se shim aty. Qa ke Jo, jo. jo, për veshje. Jo, na Jo, ka jo, të se vetëm te vetja do ta çosh atë. Normal. Nuk kishte Po, lidhje unë me kur- Egocentrizmi. Kur hina unë këto, lo do ke të folë për veshjen teme dhe për mënyrën që shumë jam koni guximshëm. Ja, ja, Jo, unë e Jo e vetë keni problemin se A jeni ishte konë një prime detaj. qatë Po natë, flisi edhe për një tjetër nën gjë vlerësum ju, fare, ju o, pse? Ne jemi në vlerësum hiq. Po Mu ti vjen vetë keq the, që po na shoki nënvlerëson. mundohet me mundohet me nënvlerësu, është tjetër gjë. Po apet ti e ka njërës, unë se më ka të nënvlerësoj, as pak. Jo, kë prap. O, Londër, Jo s'ke... prap, se ti po ma bën me gisht se shoki mundohet me nënvlerësu. Po se ke bën shumë qasje. Qa? Që ta shku këcarë? Për derisa Qa, mbren. pa peshe ku këcen, o vlla. Po jo se për Problemi derisa is not mbren, me. e thu kam dyshime. Problemi is not me. Besom Valla mi. jasmi, besom. Edhe pasiv s'jam ken, kështu që Ani, Sa Klodi, për ata? fal. ë, më fal që i Ma vlerësoj i fjalët. gjallë, jo ma i gjallë. S'po di, ai Gert një mëmë që të të lutna. Se s'po di vallai. Normal që Më i dukshëm. Ma e? Jo, tash ti me, nëse i, që shë kom thonë këta, i bjen mi thonë këti ma i padukshëm. Jo, asnjëherë s'thash. traditet, Allah. Jo, e Klodit apo. Asnjëherë. Po ti the je ken pasiv, është tjetër gjë me ken, Po me thon pasiv, nas... A, qysh nuk E, Londrim, dua, kur vlla. flesh shqip, me thonë, jam ken ma i dukshëm, ose ti e ken ma pasiv, ka dallim shumë të madh. Se ndryshe Po më të ti- drejtu unë ty, e qysh ndryshe pe- ti me fol për veten o Qysh pe vlla. merr ti pasiv? Pasiv? Po. As nuk fol, as nuk ke interactions, as nuk merresh me situata. Ani ajo, gabimi jem, se ti veç ato si ki pas. Po ani gjoje ti një fjalë që se pe din çfarë po du me Ti thonë. për veten je duk, ke shfrytzuar rastin, ka ardhur edhe mundësia, hallat qoftë. Kur gjë më shumë. Faleminderit, okej Po tash. E më falni, po i dua të A kishë pas Klod ti guximin marrë që ashtu në prime, su kërkar kë? Unë e të thash ma herët, unë për atë natë e kam pas një veshje tjetër. Po a kishë pas për shkak të kishë që veshje? Po vlla, ti a i ke pa outfitat e mi në fillim? Jo, po tham, a kishë pas, Ku mure? unë jo. O Ludo, ti tu hot tu hendor, a ke pa naj pjesa jo? Jo. Jo, Klod, ti kështu nuk e vesh. Si, si veshin e ti jo. Ama se kë nuk pe qënë të Nuk ke veshja. qenë ti i guximshëm në veshje. Ke qenë më, më... Unë e kam stilin tem më Hygerto, nuk mund t'jem lëndrimi për veshje. Jo, jo, nuk po them të kesh stilin e lundrimit. Po, realisht është i bjen, se ti, përderisa thu si e vesh Pyetje si ta ai. qita. Jo, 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 në atë kuptim. I guximshëm, thash. Në çka do me veshje. thënë i guximshëm I për ju? guximshëm, për shembull, dalësh një djalë më seksi. Po, ai e ka vet atë pjesë. Ai është artist. e Jo, ka bërë- lundrimi nuk është seksi me veshjet e veta. Ai, okej, po unë po them, veshjet, qysh veshjet ai, ai e ka pas edhe prej jashtë, ai vetë Nuk ka po thënë që u them ka si ai, o Klod. Jo stili lundrimi, stili lundrimit është shumë stili veçantë, nuk e mban dot kushdo. Klodi është më shumë classy, unë gjithmonë e kam thënë. Lundrimi është më ekstravagant, Po, më... unë jam Po, më shumë classy. A kishë pas tash guximin mu vesh Po ashtu prapë, se ekstravagant? Kjo klasi jot mund të kishe guxu më shumë, brenda stilit tënd, po them. Tash ato ne jena të fol për dakorde që merren jashtë, unë këtu s'mund Mirë, okej. s'mund të flas, domethënë. Mirë, ma, unë një përshtypje po jap. Për natën e parë mund t'ju them që realisht ta kanë tjetër plani, unë e kam pas me hime tjetër veshje, po nuk kam vendosur, unë e kam vendosur tjetër kush, nuk vendosi unë aty për atë pjesë. Kam nevojë me pjellë një cigare dhe me flejt. Në unë s'dal më për cigare, po të E, vjen do të Leona mirë. të atë ujë. Faleminderit, kena pas një debat bukur, na kënaq të kesh. Vaj I mall, a ban zgjuam ndonjë nga film, gjumi, një sekond, Ludo. ndonjë trefimeve? Bravo na qoft. Vaj mall, ban marrë ndonjë trefimeve? Një sekond. A po më hypi në tonë të po. Pri emociona gjuhën racionale dhe s'prejtojnë me hinë debate. Jo si jo 3 saat 30 ditë mendoni a me një mos pi. Thuje mendimin, mos e mbroj mendimin. Ludo, prap je të fol me personin e gabum, besam. Okej. Se Klodi ka pas debate me të dytë. Pse s'po ju thua aty në dyve, pse s'po Unë bajnë unë debat? hygi sot, hy, unë hygi analizum diçka. Me të vërtet ti po dokësh sikur më koni dorëzum. A hygi? Pse? Pse i dorëzum? Po, Po për çka? dorëzum në kuptimin që se, në qoftë se bën matematik, ë, duket sikur në treshen tuaj, Eliona edhe Londrimi janë një hap më lartë se sa ty. Okej, po kjo Dhe është që përderisa duket ty apo ti një mendon që sekond, duket Po mua? një sekond o Klodi, o shtatanik. Hajde. Dhe në momenti që ti je në javën e finales, ku duhet bërë dallimi, ku duhet bërë ndryshimi, ku ti duhet i parakalosh, Po. ti rri chill. Ë, unë e kam pas debat me Leonin para dy diç. Para dy ditësh. Po, pra po. pata sot, që ndodhi rastisi. Sot ngacmuam ne. O jo rastisi, po me jo, fjalë. Jo, nuk rastisi, se ne e bëmë me plan që do ju ngacmoni. Po, e unë çka thash dje? Thash dje që unë e kam ngacmu Elionën dje se kam për me, me i fol do gjona me ta? Po. Po, atëherë? Është e njëjta gjë. Po çe me me dy sqarime me Elionën do i parakalon. O vllau jem, a di ç'është ngacmi? Mi parakalu unë me kcy prej katit dytë. O Hygi, Hygi, a di ç'është debat atënve? Hygi, debat atënve është në margarina mbi bukë. Po si, okej, pra në rregull përshtypjen që ka publiku. Nëse po. ti thua përshtypjen që ka publiku, atëherë ti i bie që je dorëzu. Po jo more Hygerta. Qoftë se ti e lë në dorë të publikut, në dorë të publikut. A di pse ti s'u pëlqen si lojtar? Qoftë unë Hygertë du me rrëzu. O, o Ludo, një sekondë burri dhe ose po flas. Më fal. Në momentin që Eli dhe Lundrimi kanë dalë favorit, Eli dhe Eli vajti e para në finale. Ti vajte pas Ludos, po. atëherë ti në këtë pikë ku je, nuk je favoriti. Apo jo? Okej. Atëherë, në këtë javë që të ka mbetur, ti po. duhet bësh diçka ose të përpiqesh, të luftosh që t'i parakalosh. Demaskimin e Elionës. Atëherë, ti ça po bëje? Ti që nga e premtja, e shtunë, e diel, e hënë, e martë, 4 ditë sot, po. ishe chill. Rri, futu në jacuzzi, pi cigare, bëj muhabete Roma për Toma. Ose shosh, të përnejse. Edhe Hygi. Ata e shohin premten. Hygi. Hygi, a pa dhe po... Premten do e shohin patjetër, po. Hygi, a pa debata çka e parë ky? Po t'jap, ti nda që pranojnë... Hygi, a je dakord debata çka e parë ky? Folin e folin e folin, mas më të s'kupton njeri se ku dojnë me Po thash pra flasim frëngjisht. Pasha zote, bro, pasha zote. Po na nuk dojna me të shti se ti vetë nuk di. Jo, lutem nëse ti s'kupton diçka, unë për shembull prap sot e qita Elionën që mundu me drejt do gjana, prap se prap ja qita një realitet në lavanderi, unë tash publiku i sheh gjanat, mësa ne i vlerëson. Veç me i vetë publiku çka keni folë sot, se thot Hygi ma shumë frëngjisht sa italisht. A thanë, po, tha publiku ty ose... Po jo, po, vlla, kallxo drejt me thonë, o ti, pëlqimi, s'pëlqimi, thuju në bari nuk ha. Po ta ka, po, nashta i vetë ngusht me kallxu drejtën edhe ruhesh. Për çka po më Ludo? Po se ti duhet me ja demasku njerin. Po nëse dyshoj të pëlqimi, dyshoj të reagimet e saj na qysh u qas në do situata me mund do debate. Qysh u ftoft mas pëlqimi, mas finales me njëherë? Qysh mund të më ftoft po, njëherë? Po, diskutu me në prime bre Ludo. Okej, jo duhet me diskutu këtë javën. Në kasetë e prishun s'jam. E, po publika është apo don me kuptu se kush është Eliona, kush është ti. Kasetën e prishun me ridiskutu të njëjtin temë? Sa jo tema tjera. Ajo vëlla po kcen me Londrimin po kesh. Ti mirë tha Hygi ta bani kështu. Po e ti çka po ban? Hygerta çka po ban? Na vëlla që A jeni tu bë të njëjtën gjë pra? Jo, jo. A i bjen ashtu? Tu bë të njëjtën gjë. E bjen që jeni dorëzuar dhe ju? Unë, jo, jo, që tri jo. muj unë jam tu fol. Ne kemi fol me njëri tjetrin. Që tre muj na tu fol. Edhe juve, sot, kush ua bëri debatin ju? E filluat vetë apo ua sisëm neve? Po, okej, po... E çka, do më thonë parakalu dikan me këtë gjë? Ore, unë po flas për ju të tre. Mastermind. Lëre ça bëj unë. Po. Mastermind po i bjen prapa skene. Prapa skene. Në këtë pikë, te kjo treshja juaj, thash. Po. Në, me to të dy ti je mbrapa, atëherë ti s'po bëj asgjë. Po unë nuk e shoh veten mbrapa. Nëse ju bazoheni, nëse ju bazoheni te dikush që ka dalë favorit ose te dikush që dul më herët në drejt finales, prapë se prapë Po edhe këtu kur u futëm ne të tre, o Klodi ishte mbrapa Lundrimit. Dhe unë isha mbrapa teje. Po prapë se prapë unë nuk e shoh renditjen ashtu. Prapë mbrapa. Po nuk e shoh renditjen ashtu, ti vendos me po ashtu për vete. Unë jo. Po si e shef ti? Unë kam vetëbesimin të Domethënë ti tre muj, 100 dit, nuk ke dal favorit, ke dal prapa aty dhe ti mendon që pikërisht në finale do fitosh. Më duket jo? budallallëk i madh. Po? Po. Po ti paska marrë në finale kot unë. Jo, nuk po flasim për finale. Finale erdha dhe unë që s'e mendonit askush. Po, pra. Dhe ja që erdha më keni këtu. Okej, po tash qysh po fol ti edhe ti mendon që fitojnë Eliona ose Londrimi apo jo? Jo. Jo. Unë po them te ju të... O, zotri, unë po përpiqem. Po i njëjti princip... Unë po flas me Ludo, unë po diskutoj gjithkohës, unë po mundohem t'ju ngacmoj juve, unë po mundohem të futem debat. Mhm. Unë po them qasjen, ti, ndër, në treshe, ti e ke marrë chill, ti s'e kap as me mu, as me Ludon, as me Londrimin, as me Elionën. Ndoshta ky vetëbesim ka me penalizu. Okej. Tyre të dyve u leverdis. Okej, ndoshta ky vetëbesim ka me penalizu Hygi. Si? Ndoshta ky vetëbesim ka me penalizu. Edhe se thot Hygi. Në më unë mua vetë po bëj, po, ti e po zgjedh vetë ça bën, unë po, po t'jap një mendim, po të përgjigjem. Po Klodi, ti ki pas me, me Hygin, i ki pas debata të forta para prime prime, me Ludon ki pas dy muj debata, surprise-at janë të jo mo, të neve s'ka po mo surprise, mirë tha Hygi, na mujna edhe pak, na kena pas debata të mira të buta, a mos, të na mos del, publika do me ditë se kush o Klodi, kush është Eliona, kush o Londrimi. E s'e din sipas teje. Me të vërtetë sipas debato jo. Ti mendon me që me një debat, e... Nejse. Hyki me një debat, shkojnë finale. Jo, jo, shkova me një debat, unë mos mi ul vlera. Ludo. Më fal shumë, Ludo. Se nuk vajta me një debat unë finale. Jo, jo, vajta me 3 muaj, me 100 ditë në finale. Oh.